Ishte un gjallë, vërtet un gjallë, me këto fjalë, me këtë lajm të bukur e lajm të mirë, i urojmë gjithë shqiptarëve ortodoks gëzuar Pashkën. Le të shërbej kjo ditë, dita ku jeta sfidoi vdekjen, ku drita sfidoi errësirën. Le të shërbej për gjithë ju si një pikë kthimi, një pikë kthese për të bërë gjërat më të mirë. Le të shërbej kjo si një nisje e diçkaje të re. Le të shërbej kjo për të sjellë sa më shumë begati dhe gëzim në familjet tuaja. Në emër të Euronews, urojmë gjithë shqiptarëve ortodoks gëzuar Pashkën. Dhe do të nisim njëherë me festimet që janë bërë në gjithë vendin tonë ku është premtuar festa e Pashkës, një nga festat më të rëndësishme për besimtarët ortodoks në të gjithë botën, e cila simbolizon ringjalljen e Jezus Krishtit. Në Tiranë, mesha e shenjtë e Pashkës u premtua në katedralen Ngjallja e Krishtit, në ndërtimin e kryebiskopit Anastas. Besimtarët kanë ndezur qirinë në katedralen ortodokse për të çuar në shtëpi dritën si simbol i kësaj feste. Gjatë meshës, kryebiskopi foli për më shumë dashuri në vendin tonë, të cilin shpeshherë e mundojnë mërzitë, përçarjet, armiqësitë, sëmundjet e rënda, krizat e shumëllojshme. Festime pasë gjithashtu dhe në qytetet e tjera të vendit, ku kryeqendra e kësaj ngjarje të madhe vijon të mbetet Korça. Me qindra besimtarë nga Korça dhe të ardhur nga gjithë qytetet e tjera të Shqipërisë dhe jo vetëm, qëndruan në mesnatë përpara katedrales për të marrë dritën e shpresës në urimin Krishti Ungjall. Dhe ne do dalemi tani fillimisht në katedralen Ngjallja e Krishtit tu në Tiranë. Kam kolegen Sara Demushi. Sara, përshëndetje, gëzuar Pashkën. Na tregu pak për atmosferën, çfarë po ndodh aty në katedrale. Mesha patyshim është zhvilluar mbrëm, është bërë mesha edhe në orët e parë të mbjesit. Besoj si besimtar ortodoks në këtë moment duhet të ketë përfunduar mesha, nuk ka mesh, kështu që na tregu pak për atmosferën. Të përshëndes Timi, padyshim urimit tuaj do i bashkohem edhe unë duke uruar në emër të stafit të Euronews Albania të gjithë besimtarët ortodoks për sa më shumë barsi, begati, shëndet, lumturi në familjet tuaja. Në fakt, mesha e mbrëmshme ka zgjatur deri në orët e para të mëngjesit të kësaj të dielën, teksa ishte planifikuar që një mesh tjetër do të ishte në orën 10, por për shkak të zgjatjes së meshës gjatë mbrëmjes së shkuar deri në orët e para të mëngjesit nuk do të ketë mesh. Por siç duket edhe përmes këtyre pamjeve janë të shumtë besimtarët të cilët ditën e sotme vinë pranë katedrales për të shkëmbyer edhe urimet mes besimtarve. Në këtë moment do doja të përcilja për gjithë teleshikuesit të cilët janë duke na ndjekur edhe pamje të drejtë për drejta, ku siç duket edhe në këto pamje janë të shumtë besimtarët të cilët vinë pranë katedrales Ngjallja e Krishtit në kryeqytet për të uruar besimtarët. Me rastin e kësaj feste, ku në fakt Krishti u ngjall është refreni kësaj dite festive që shprehet një zëri, nga të gjithë besimtarët që çukisin vezën e kuqe, ngjyrë e cila simbolizon gjakun e Krishtit dhe përplasja e tyre simbolizon qarjen e pushtetit të ferit me ngjalljen e Krishtit. Vezët janë simboli lindjes së jetës nga guaska e vdekjes. Besimtarët ortodoks në mbar vendin kremtuan në mesnatë ngjalljen e Krishtit në meshën e Pashkëve, dita më e rëndësishme në kalendarin festiv të krishterë. Të krishterët në festën e Pashkës kremtojnë ringjalljen e Krishtit, moment ky që simbolizon rilindjen e shpresës, forcimin e besimit tek Zoti për të gjithë besimtarët, kalimin nga e përkohshmja në të përjetshmen dhe çlirimin e njerëzve nga mëkati. Mbrëmjen e shkuar, kryepeshkopi Anastas Janullatus në fjalën e tij ka dhënë një mesazh për besimtarët, ku ka theksuar se ende kumbon në mes të rësirës dhe melankolisë të shkaktuara nga ngjarjet e dhimbshme si Ukraina, Gaza, Sudani, Haiti dhe në vendet e tjera të botës. Janullatos thotë se ky mesazh kumbon edhe për realitetin në vendin tonë, shpesh i munduar nga mërzit, përqarjet dhe armiqësit. Si që theksova edhe njëherë, në këtë fest nuk mund të veqohet veza e kuqe, cila simbolizon jetën, ndërsa ngjyra e kuqe sakrificën e birit të Perëndis Krishtit, i cili u kryqëzuar për shpëtimin e të gjithë njerëzimit. Këto janë edhe pamjet e drejtë për drejta në katedralen Ngjallja e Krishtit, ku jeni duke ndjekur në këto momenti janë të shumë besimtarët, të cilët e theksoj dhe njëherë për shkak të meshës e cila mbrëmjen e shkuar ka zgjatur deri rreth orës 5 të mëngjesit, nuk do të ketë mesh siç jemi mësuar të shohim të paktën në këtë fest ku besimtarët vinë dhe kryejnë edhe ritet e kësaj feste. Ne do të përpiqemi gjithashtu në këtë moment të marrim edhe urime nga besimtarët, të cilët janë të shumtë dhe shkëmbejnë urime mes njëri tjetrit. Cili është urimi në këtë ditë?
Urimi juaj? Urimi është mbarësi për gjithë shqiptarët dhe të kuptojmë që Krishti u ringjall për të na ngjallur në shpresën, besimin, dëshirën dhe të bëhemi njerëz më të mirë, të devotshëm, të kuptojmë domon që është simbolika e ngjalljes, është simbolika që ne të na jap shpresë edhe që gjithnjë të bëhemi njerëz të mirë, të denjtë të këtij vendi. Si e gjen Shqipërinë këto pas? Shqipërinë e gjen më të mirë, më të zhvilluar dhe domethënë unë jam sot 77 vjeç. Atje faleminderit edhe e shikoj domun që ky vend bëhet me dëshire, me punët, edhe ne duhet të rrim këtu në këtë vend. Nga keni menduar të festoni në vijim? Me familjen? Ne, jo, së bashkë me familjen, se jam një familje e madhe, dhe mblidhem edhe të shkojmë diku nga rrugë Elbasanit në një lokal. Jurojmë gëzuar. Gëzuar dhe juve, gëzuar gjithë shqiptarve. Ne gjithashtu do përpiqemi të kemi edhe urimet të tjera, cili është urimi juaj? Ndaremi. Cili është urimi juaj në këtë ditë? Gëzuar Pashkët, nga motë gëzuar. O Zot, urojmë që në vendin të të bëhet çdo gjë mirë. Si gjejnë këto Pashkë vendin të? Me probleme, me shqetësime, sidomos ne që jemi bezi tretë, për të rinjë të na vjen keq që nisin emigrimi, dhe më thënë, gjë e vështirë. Më ka emigruar vajza dhe jam shumë e dhimbur në këtë drejtim. Ju bashkua kësaj feste për të festuar me ju? Jo, ajo jeton në Austri edhe pa ka 24 vjetë dhe tani kanë ato pashkët katolike dhe kur i thash unë zemre nënës, thash unë e jemi ortodoksi, thash i kemi sot pashkët, muro i gëzuar. Çfarë keni gatuar ditën e sotme, mund të na ndani me që jeni një zonjë dhe duam të dimë shumë për gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur që i kanë bërë përgatitje tashmë? Kërçarët, unë jam kërçare, edhe tradita është e hershme, edhe pse sistemi bënd të punë e vetëneve, i bënim gjitha traditat, është qingji i pjekur, është kulaci i pashkës, dhe tavolina plot me gjithë mirat. Dhe një pyetje të fundit, nga keni menduar të festoni ditën e sotme me familjen, me miqtë ta? Në familje bashkë me familjen. Jurojmë gëzuar atëherë. Faleminderit, gëzuar. Gëzuar. Shumë faleminderit. Okej, Sara. Cili është urimi juaj? Jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Gëzuar për të gjithë, shoqë. Urimi juaj? Gëzuar Pashkët. Jemi të gëzuar që kur vjen festat, aktivizohemi me motrën, me burrin e motrës. Qofshi gjithmonë gëzuar. Faleminderit edhe ti. Ta bëj zoti marë, se e shumë e mirë. Kanë qënë edhe urimet e besimtarve të cilat ditën e sotme janë bashkuar urimeve duke shkëmbyer me njëri tjetrin pikërisht në katedralen Gjallja e Krishtit në kryeqytet. Sara dhe Moshi, shumë faleminderit për këtë raportim shumë të bukur. Duroj edhe ty punë të mbarë, sepse ne jemi në punë, po padyshim mund të festosh edhe ti pak aty në ambientin e kishës, por ka të shumë aktivitete tjera, do kemi sërish prapë lidhje bashkë për ngjarje të tjera që ndodhin në Tiranë. Ndërkohë nga Tirana do kalojmë zgjodha vetë shkojmë njëherë në Berat, sepse është vendi im origjinës dhe padyshim vetë mbas Korçës më bukur festohen në Berat Pashkët. Dhe kam atje Grisel Zenunin. Grisel, përshëndes, gëzuar Pashkën. Nuk e di, nuk je në Drobonik, nuk je te kisha Drobonikut, por je te kisha në qendër të Beratit, t'rego pak për atmosferën. Simi të përshëndes, gjithashtu dhe unë dua t'ju uroj gëzuar Pashkët ty edhe gjithë besimtarve ortodoks. Unë ndodhem te kisha katedralja Shën Dimitrit, katedralja më e madhe në gjithë qytetin e Beratit, ndërsa ditën e dijshme në orën 12 të natës, shpreha që mbizotronte në ambientet e kësaj katedrale ishte Krishti u ngjall, vërtet u ringjall. Mbrëmjen e dijshme kanë qenë me qindra besimtar të besimit të krishter që kanë pritur ringjalljen e Krishtit në ambientet e katedrales së qytetit Beratit, ku pasi u kryen gjitha ceremonitë edhe rritet fetare në brendësitë e katedrales, në ambientet e jashme në orën 12 të natës është pritur dhe ringjallja e Krishtit, ku pas
pas shprejes, si që përmenda dhe mësi për Krishti, unë gjallë, vërtet u rinë gjallë, është ndezur dhe drita e shpresës dhe drita e Zotit, ku vetë besimtarët e kanë për cilë më pas në shpite të tyre. Aktualisht që flasim në katedralin e Shën Dimitrit, ka nisur mesha mbrëmësoria e dashuris, janë me 10 qytetarë që janë në brëndësi të katedrales, ku po kryin rritet e tyre fetare, ndërkohë që pas përfundimit të kësaj meshe, vetë besimtarët ortodoks shpërndajnë në për familjet e tyre në drekën e pashkve. Unë vetë, nëse ju do dëshironi, do kisha dëshirë të mera dhe disa urime nga besimtarët. Po, Vesel, pa tjetër, me shumë kënaqësi, nëse mund marrësh për dëshim urimet, janë gjë më e bukur. Po. Përshëndetje. Po. Krishti unë gjallë. Vërtet unë gjallë. Urimi juaj për Krishti? Urimin pashk të bardha, të begata, gëzuar për shumëmijet gjithë popullit shqiptar, mirësi, shëndet, ku do që ndodhen. Unë e di që ju jeni një besimtar i devotshëm dhe i shërbeni jo vetëm edhe katedrales, po dhe ndiqni gjitha mesha. Çfarë signifikojnë Pashkët për një besimtar ortodoks? Pashkët simbolizojnë shpresën e ringjallur, domethënë Krishti, domethënë të gjitha pasi u ashtu të premten e zezë, u mori gjitha pastrimet e tij, edhe ditën e shtunë në darkë u ngjall. Për besimtarët ortodoks, kjo është festa që kulmon në kalendarin liturgjik? Po, po. Okay. Pa tjetër. Pak në brëndësi për të marrë dhe disa... Pa tjetër, me shumë kënaqësi. Ndërko, nëse dom, mund të lëm pak sekonda kohë, por gjithës si besoj të arrin të darësh, ndërko mund të marrësh vetëm 2-3 Grisel, mos më mundohë më shumë, maksimumit 2 edhe 2 persona. Jemi live në Euronews, ju lutem, mund të jepni një... Nuk ka problem, i kuptoj, është e kuptushme, Grisel, është e kuptushme. Ja. Rëndësi ka që të gjithë janë në kishë, janë duke festuar. Po. Përshëndetje, jemi live në Euronews, ju lutem, mund të jepni urimin tuaj për... Ok, Grisel, mund t'a lësh zotrin të ndezi qiriri, më pas të marri urimin, po. Ok, Grisel, nuk ka problem. A te gëzuar e për shumë vjetë? Barëshin shana. A, bravo. Jo, absolutisht, të kërkoj të falur. Nuk ka problem. Gëzuar e për shumë vjetë e kjo vitë më mirë, zotë. Falenderit. Ok, Grisel, kjo, pa dushim, kjo është urime, pa dushim, ke shumë drejtë, njerësit janë në kishë, po ndezin qirin, pas tjetë e vetë, do drejtojnë drejtë shpive për ngrënë dhe drejkën e Pashkës. Grisel, shumë falim dhe edhe njerë, gëzuar dhe ty dhe gjithë besimtarve ortodoks në Berat. Ndërë Berat, të kalojmë në Fier, ka Marenglen bitën atje, Marenglen, përshëndes. Gëzuar Pashkën për gjithë besimtarët ortodoks, sepse unë jam i lidhur pikërisht. E the vetë, kalova në gjusë më time tjetër. Kalova në gjusë më time tjetër, nga Beratin Fjerë. Marenglen, gëzuar Pashkën, e të rëgohë pak si është pritur në Fjerë festa Pashkës më brëmë. Gëzuar themi, po, më brëmë jam lidhur me qindra besimtarë ortodoks në kishën e Shën Gjergjit, në qendër të qytetit të Fjerit, për të festuar, për të pritur, le të themi, marjen e flakës së shenjtë që simbolizon ringjalljen e Krishtit dhe në esencë le të themi dominimin e jetës kundrejt vdekjes. Pra ky është mesazhi i kësaj dite që festojnë besimtarët ortodoks jo vetëm në qytetin e Fierit, por në mbar botën. Liturgjia e rastit është drejtuar nga hirësia e tij Atë Nikola, i cili ka thënë se në këto ditë më tepër se kur bota dhe vendi kalojnë situata të vështira, duhet përçuar mesazhi i dashurisë, i paqes, i fitores, le të themi, të së drejtës dhe përçimi i solidaritetit tek të gjithë ata njerëz të cilët kalojnë orë të vështira. Pra, atmosfera duke nisur që nga nata e mbrëmshme e deri sot është mjaft e bukur, sot është një ditë mjaft e bukur edhe në qytet, siç duket edhe nga pamjet me 10 qytetarë drejtohen në drejtim të kishave këtë ditë për të ndezur qirin, për të lutur, për ditë më të bukura, për shpresë, për paqe,
Ka një veçantë gjithmonë dita e Pashkës është në ato ditë, ndoshta për pak ngacmim kjo, kur njerëzit vishen dhe shumë bukur ti. Është e drejtë, po. Padyshim është festë dhe njerëzit mundohen të bëhen më të bukur për të shkuar në kishë, për të shkuar tek miqtë e afërt, ke shumë drejtë. Po Marilan. Kjo shoqërohet kjo shoqërohet dietë edhe me tryeza tradicionale. Po. Me mishin e qengjit të kecit janë tradicionale të kësaj stine, por edhe me qumështorin tradicional që bëjnë familjet ortodokse pas drekës, ai që gatuhet me pet, me qumësht, me gjalp, me mjalt. Okay. Është një nga ato ëmbëlsira tradicionale. Është shumë e mirë, është unë e di shumë mirë, po për fatin e keq jam në punë edhe nuk do haj qumështorin në orarin e drekës, kështu që mbetet për darkë, kështu që prandaj e di shumë mirë. Po Marilan. Ndoshtoja diçka, ndoshta është një ditë në cilën ne, le të themi, shprejmë jo vetëm gëzimin dhe emocionet e kësaj dite, por le të themi është një ditë ku mund bëhet edhe një apel për më tepër vëmendje. Jemi në qarkun e Fierit, qarku i cili për ata që nuk e din ka numrin më të madh të besimtarve ortodoks në rang vendi, por këtu ka një veçori kundrejt Beratit dhe Korçës, me që ju i përmendët, se besimtarët janë të shtrirë në të gjithë krahinë, pra ka edhe shumë kisha të tjera po, me vjera të jashtë zakonshme. Po. Jo vetëm për besimtarët, por edhe për identitetin tonë, jo vetëm fetar, por edhe Libofsha, për shumë, dhe unë do të thoja Libofsha të janë kisha shumë Kozmajt, e shumë shumë kisha të tjera Libofsh, që ke shumë të drejtë për këtë pjesë, nuk e heqja asgjë Fierit. Se kam gjysëm Fierat, gjysëm Berat, kështu që nuk e shajt do të Fierin. Marilen, ti e di shumë mirë, kështu që jam totalisht dakord me ty. Marilen, shumë faleminderit. Gëzuar Pashkën dhe ty dhe gjithë besimtarëve Fierak në këtë ditë të shënuar. Ndërkohë nga Fieri kalojmë, nuk e di ku do shkojmë regjia, më thoni. Ok, do shkojmë padyshim, do kalojmë në Elbasan, besoj. Do kemi kolegën Elira Xheri, e cili do na sjellë padyshim atmosferën si është festuar Pashka mbrëm në qytetin e Elbasanit, me lutjet për paqe, me mirësi, besimtarët ortodoks në Elbasan ndoqën meshën e ngjalljes së Krishtit në të dy kishat e qytetit, në Shën Nikoll dhe Shën Anastas. Pra aty janë bërë festimet ditën e djeshme, mbrëmjen e djeshme në Elbasan. Këto janë dhe pamjen që vinë momenti ku besimtarët kanë marrë dritën, kanë ndezur qirin dhe më pas i kanë çuar në banesat e tyre. Okej, do ta kemi pas pak Elirën, por padyshim do kalojmë në një tjetër qark me shumë besimtarë ortodoks. Në Gjirokastër kam Blerim Korën atje. Blerim, të përshëndes. Zuar Pashkën për gjithë besimtarët ortodoks në qarkun e Gjirokastrës, na tregu pak si është festuar mbrëmë. Edhe besimtarët ortodoks në qarkun e Gjirokastrës kanë qenë pjesë e kremtimit të festës së Pashkëve. Mesnatën e djeshme në qytetin e Gjirokastrës në kishën katedrale Ngjallja e Krishtit është zhvilluar mesha e mesnatës ku kanë qenë të pranishëm besimtarë të shumtë, të cilët kanë përcjellur urimin për më shumë paqe, mirësi dhe harmoni mes njëri tjetrit. Kuptohet që Gjirokastra si qark, po edhe qyteti Gjirokastrës ka një numër të konsiderueshëm besimtarësh ortodoks, të cilët përgjatë gjithë kësaj periudhe janë bënë pjesë e kremtimit për Pashkët. Dhe kuptohet që spikat një element i veçantë në Gjirokastër, bashkëtesa fetare, pasi duket se urimin për Pashkët e kanë përcjellë edhe banorët e thjeshtë të qytetit Gjirokastër, pa qoftë edhe të besimeve të tjera, pra jo vetëm besimtarët ortodoks. Kësaj feste janë gëzuar gjithë banorët, megjithatë unë doja të veçoja faktin që më pyetë djathtimi që në qytet kanë qenë të pranishëm turistë të cilët kanë preferuar që Pashkët t'i kalojnë në Gjirokastër. Pra pjesë të guidave të tyre turistike në Gjirokastër nuk ka qenë e rastishme. Kemi pasur fundjavë, kemi pasur një numër të konsiderueshëm turistë të shvendas të huaj në Gjirokastër, ndërkohë që një pjesë e tyre kanë preferuar që festën e Pashkëve të kalojnë në Gjirokastër si pjesë e vlerave arkitektonike dhe muzeale të qytetit historik të Gjirokastrës. Duke unë të Blerim, me di që është ditë feste dhe padyshim doja fillimisht ndalishm tek festa, por nuk mund të ri pa të pyetur për një ngjarje, sepse vetëm pak minuta më parë, mos gaboj, ka dalë një konferencë për mediat drejtori i policisë qarkut të Gjirokastrës për zbardhjen e vrasjes së dy të moshuarve. Mos gabojnë tutem na tregon detajet e fundit, sepse është një lajm i fundit. Çfarë ka ndodhur? Po, themi rreth orës 9, zoti Ardian Çipa, drejtori i policisë së qarkut Gjirokastrës, ka dalë në prononcim për gazetarët. Konferenca e shtypit ka zgjatur për rreth 15 minuta, ku ai ka bërë të ditur se policia tashmë ka ndaluar personin e dyshuar se autori i vrasjes së çiftit të moshuarve Ilia në fshatin Bodrisht.
Bëhet fjalë për një bashkëmoshatarin e tyre, i quhet Thoma Mastura, 69 vjeç, pra dhe ky banor i fshatit Brodisht, me precedent penal sepse ka qenë një herë person i dënuar për vjedhje. Gjatë kontrollit në banesën e tij, policia ka gjetur mjetin e dyshuar, megjithse nuk e ka saksuar çfarë është mjeti, me të cilin janë goditur mjeti rethanor, ndërkohë që ka gjetur edhe një sasi fishekësh dhe armatimi luftarak. Gjatë kontrollit që ishte bërë në banesë. Pra duket se tashmë policia në bashkëpunim me prokurorinë lokale këtu në Gjirokastër, po edhe me strukturat e krimeve të rënda në Tiranë, kanë ngritur akuzën e vrasjes për këtë person, pasi dyshohet në bazë të provave materiale, në bazë të provave të mbledhura, ai ishte autori i dyshuar i vrasjes së bashortëve Ilia përkatësisht 88 dhe 84 vjeç, pra burrë grua në fshatin Bodrisht të Dropullit përpara disa ditësh. Okay, Blerim, po. Ka qenë një ngjarje e rëndë, çfarë ka detyruar policinë? Çfarë ka detyruar policinë të kryejë hetime intensive qoftë edhe në bashkëpunim me komunitetin dhe të lokalizojë dhe më pas të ndalojë autorin e dyshuar. Megjithatë zoti Çipa nuk ka bërë të ditur qëllimin e kësaj vrasje, pra motivin e kësaj vrasje. Ai është pyetur nga stacioni Euronews Albania në lidhje me motivin e kësaj vrasje, po ai nuk e ka specifikuar, bëhet fjalë për çështje pronësie, bëhet fjalë për konflikt çasti, bëhet fjalë për elemente të tjera të cilët mund të kenë çuar këtë person në konflikt me çiftin e të moshuarve. Pra, për momentin policia ka ngritur vetëm pistën e hetimit sepse bëhet fjalë për motive të dobta dhe ka ardhur vrasja pas një konflikti të çastit. Blerim Kore, shumë faleminderit edhe për këtë lajm, edhe një herë uroj ty dhe gjithë besimtarëve ortodoksë Gjirokastër gëzuar Pashkën. Faleminderit shumë Blerim Kore. Dhe kalojmë në Elbasan, është Elira Xherri, atje Elira të përshëndes, gëzuar dhe ty dhe gjithë besimtarëve ortodoksë në Elbasan, t'rego pak si është festuar mbrëmjen e dieshme me mesha, por dhe sot në Elbasan. Përshëndes Timi, të uroj dhe ty gëzuar dhe gjithë besimtarve ortodoks një Pashkë të gëzuar dhe sjellë në familjen e gjithë besimtarve vetëm paqe. Ndërkohë në qytetin e Elbasanit, të gjithë besimtarët kanë festuar ngjalljen e Krishtit që prej orës 12 deri në orën 4:30 të mëngjesit ka zgjatur shumë e gjatë mesha e besimtarve në të gjitha kishat e qytetit e Elbasanit dhe kjo ka bërë që ditën e sotme të mos ketë mesh, por të ketë qindra besimtarë të cilët vinë në kish dhe lutem për më tepër paqe dhe më tepër harmoni në familjet e tyre. Janë të shumta ata besimtarë që ditën e sotme, ashtu siç duket edhe pas krave të mi, lutem për më tepër paqe dhe dashuri në familjet e tyre. Krishti u ngjall. Ky ka qenë refreni që ka mbizotëruar dhe nga qytetarët e Elbasanit, të cilët festojnë ngjalljen e Krishtit, festën e cila simbolizon ngjalljen e Krishtit, një ngjallje e cila e ka mundur vdekjen dhe sjell në familjet e gjithë besimtarëve më tepër dritë dhe shpresë. Duke uruar njëri tjetrin për më tepër paqe në familjet e tyre, të shumtë janë besimtarët të cilët ditën e sotme vijojnë të ndjekin meshën dhe madje në qytetin Elbasanit. Okay, kaj. Zime, ku familjet të shumë të qytetin e Elbasanit kanë lënë që ditën e sotme të pagëzojnë fëmijët e tyre. Unë nuk di nëse do të arritë të marrë ndonjë urim qytetari për të përcjellë edhe ata mesazhin e tyre, megjithatë ajo që mbizotëron ditën e sotme. Elira, nuk ka problem, se ka problem sinjali nëse lëviz kamera, kështu që e kuptoj shumë mirë. Më mirë që ndrojmë aty e bëjmë lidhjen sepse kur lëviz kamera kishte një problem vogël. Kështu që Elira, shumë faleminderit. Gëzuar dhe njerë ty dhe gjithë besimtarve ortodoksë Elbasan, qofë sa më mbarë kjo Pashkë, arë sa më mbarë kjo Pashkë dhe begat për gjithë ty. Faleminderit shumë. Ndërkohë dhe Presidenti Republikës Bajram Begaj uroj sot besimtarët ortodoksë shqiptarë për Pashkën. Bashkë me urimin për Pashkë të bekuar e të gëzuar e kreu i shtetit, përcollë mesazhin e bashkimis dhe mbështetjes e njëri tjetrit në nevoj, duke shpërndarë besim dhe optimizëm në shoqërinë shqiptare. Edhe kryeministri Edi Rama ka uruar besimtarët ortodoks për festën e Pashkës. Nëpërmjet një postimi në Facebook, të cilin e ka shoqëruar me foton një djali që mban një shiri në dorë, kreu i qeverisë ka shkruar mirëmëngjes, zuar Pashkët ortodokse. Në mesnat besimtarët ortodoks kanë kremtuar ringjalljen e Krishtit. Ndërkohë